Një djalë fshati, shkoj në qytet, bëri shkollën për doktor. Kthehet pas sa kohës në fshat. Edhe duke parë fshatarët, që njëri i dobët, njëri i pashëndet të mirë, i mlodhi, i tha, blidhoni në qendër të fshatit, tha, do t'i jap një leksion. U mlodhën të gjithë, edhe ai tha, si jini mirë, jini, unë jam filan, i biri filan, po i tha, të njohim të gjithë, po. Edhe ai mori një gotë raki në dorë, edhe tha, e di çdo një bën kjo? Të fshatarë, të abitur e shikoni. Edhe volë në tokë mori një krim të vogë, edhe odhe në gotë. Ja, shikonit, në zhda një bëkë. Krimi i shkretu për pëllit, edhe gordi, kuptohet. E kuptua të tha, në zhda një, ju bërë rakje. Asjeri shfliste, edhe unë gjithë një faqe kuqa dhe nga fundi, e tha, o i biri filanit, tha, e kuptua. Pej, tha, që kuptove? A ju që pira ki, tha, barku si se krim bakuru, tha, janë gortë të tërë. Janë këtë të tërë.